është pështyma gjakosur e adheu të veremosur dhe koltuku ku ke hipur duke hequr nderën zvar është tre këmshi që për dita varet kombin në litar zotrote ka pardise diçu bëre pande kundër burit të vërtet ze vjell e ze le e na tunde Na lëkunde, në përsala shkon e shkunde Mbasi dore të ligu ty me shok Të heq për hunde Roft të miku i të rad Kë për dita loze qesh Të gradoj katër shkall Pse i the dy fjal në vesh Hoha, dridhet e për dridhet Do vi dita që do zgjidhet Dhe nga trasta pe me kalbur do e mos që jash do t'hidhet Oha dridhet e për dridhet prej gradimit katër shkall Nuk do të mbetet gjënëdor veç se vule zez në bal Mirë po ju që s'keni patur As nevoja s'gjë të keqe Më përpara nga të gjithu i tha të ligut peqe Që të zinit një kotuk A që ullët u përkullët Sa në pragun e armikut Vajtët si kopil ungullët As që hajt As që pihet Vetëm titullin e doni Dihet Tek sa fshati varë fërdigjet Krye kurva nise krihet Sidomos Ju Tredarak Ju me zemra ajt Nzira, ju dinak, ju shushunja, ju gjahtar në rësira Qna pa syri, qna pa syri Hunda juaj ku nuk hyri Te i miri, te i ligu, te shpioni me ndyri Dalavera në përzyra, dalavera në pazar Dalavera me të huaj, dalavera me shqiptar Vetëm Dallavera dhe në dëm të këti vëndi Që ju rriti, që ju ngriti, që ju ngopi, që ju dëndi Edhe kujtoni ta shetutje Me të tila Dallavera Ku kuvajka do për ty për zoge zoga si për para Por jo, grushti do të bjerë për mbi kryet të zuzarve Koha është e maskareve për atë dhe u shqiptarëve.